Albin Kurti, lider i Levizjes Vezendosi, mendon se Kosova si duhet një gjykatë vendore, jo gjykatë speciale, sepse ai pon për televizionin Besa gjykatë speciale nuk është e domosdoshme sepse krimet në Kosovë i ka bërë Serbia. Mendoj që gjykata speciale dhe Zajednica nuk janë të shkëputura prej njëra tjetrës. Gjykata speciale është ndarë prej forcave të armatosura të Kosovës, por artificialisht po duan të lidhen. Ndërkaq, gjykata speciale në mënyrë të natyrshme është e lidhur me Zajednicën. Së pari politikisht për të shantazhuar politikanët, të cilët mandej do të bëjnë gara se kush është më kooperativ për instalimin e Zajednicës, në mënyrë që t'ju pëlqejnë ndërkombëtarëve dhe ata si shkëmbim të mos i persekutojnë. Ndërkaq në anën tjetër është një aspekt i madh kombëtar historik, sepse me gjykatën speciale do të krijohet një rrëfim i ri për luftën e Kosovës, ku do të thuhet që numri më të madh të krimeve krijohet Serbia, mirëpo krimet më të tmerrshme i kryen shqiptarët. Sepse fjala për trafikim të organeve, për krime ndaj sërbëve, ka marrë dhenë, edhe pse s'po dëshmohet fajësia për asgjë, pra s'ka asë një gjykatë themeluar, asë një akt akuzë të ngritur, mirë po publikisht në opinionin ndërkombëtar, e posaçërisht në mesin e politikanëve dhe diplomatëve, do të krijohet bindja që edhe shqiptarët kanë bërë krime, edhe sërbët kanë bërë krime, me qenë se sërbët kanë bërë krime për dasër Serbia, atëhere shqiptarët i lamë që ta shpallin pavarësinë e Kosovës dhe u anjohëm atë, por me qenë se pas kanë bërë edhe shqiptarët shumë krime, atëhere edhe sërbët du t'ja lejojmë që ta kenë një farë zajednice dhe t'ju anjohim atë. Pra, sërbëve zajednicën, shqiptarëve pavarësinë dhe ja ku e ke Bosnjën e Re. Pra, gjykata speciale krijon një narracion të ri, një rrëfim të ri për luftën e fundit në Kosovë dhe e shtron shtratin për legitimitetin e kësaj zajednice. Ndërsa i duke folur për zhvillimet politike, ka akcentuar faktin se Levizja Vetëvendose ka një rritje të konsideruar tek trinje, ndërsa rënje drastike ka shënuar lidhjet demokratike e Kosovës dhe sipas tij kjo vije për shkakun se Isa Mustafa ka tradhtuar vlanin. Komuna e Prishtinës, ku qeveris Vetëvendosja dhe kryetari Shpend Ahmeti janë të vetmit në Kosovë ku askush nuk mund të bëj me gjesh për çfarë do korrupsioni në cilin do nivel. Pra kemi dëshmuar që ne qeverisim ndryshe dhe se nuk pasurohemi nga politika. Tash nuk e di se kur do të jenë zgjedhjet e ardhshme parlamentare. As qeveria thoshte ne, as qeveria thoshte dy nuk e kanë çuar deri në fund mandatin. Mendoj që as kjo qeveria Mustafa nuk do ta çojë deri në fund mandatin. Sa më e shkurtër jeta e saj, besoj që do të jetë më mirë jo vetëm për ne si opozitë, por për gjithë qytetarët e Republikës. LDK-ja ka pësuar një rënje të madhe, për shkak se Isa Mustafa e tradhtoi marrëveshjen e 10 shkurtit, më falni, marrëveshjen e 10 shtatorit të vitit 2014, kur vlani u zotua për luftimin e atyre që kanë kapur shtetin, atyre që kanë uzurpuar mekanizmat shtetëror për qëllime partijake, aja tradhtoi atë marrëveshje. Dhe më besoj që kjo është arsyeja kryesore pse LDK-ja ka një rënje të theksuar. Së fundi ai ka theksuar se nuk di gjë për kohën e mbajtjes së zgjedhjeve, por ai tha se qeveritë e drejtashme nuk e kanë çuar kurrë deri në fund mandatin, andaj mendoj se edhe kjo legjislaturë nuk do të shkojë deri në fund. Prej datës 9 dhjetor të vitit 2014, kur u bë marrëveshja PDK-LDK Srpska, unë asë që kam folur, asë që jam takuar, asë që kam kontaktuar dhe asë që jam përshëndetur me Isa Mustafën. Sepse mund të themi që mund të quajmë edhe kryeministër, por më e drejtë është të thuhet kryeministri ish Isa Mustafa. Kënë nuk është më njëti njëri, sepse është në një orientem dhe të borë krejtësisht tjetër fare. Intervistën e plot do të ndiqni të njëjtën në emisionin Intervista e Javës.